Shëndetje miq të dashur. Shkruajna me videon e radhës propaganda e LDK-s ose e PDK-s, sepse është një person që po anon me nga dy anë. Por gjëja, ky pas ka qenë lëvizjen vetvendosje. E mu nuk ka arsye pse me votu Albin Kurtin, sepse me pretekst që dy herë ka 50% edhe s'ka po kur gjë, mu nuk ka arsye me votu, edhe tregon se ku e gjon veten. Mirë po, miq të dashur, kjo është kamuflazh, kjo është rran, kjo është mashtrim, kjo është intrig e PDK-s dhe ose LDK-s i njëri për dyjave, sepse ky njeri asnjëherë nuk ka qenë lëvizjen vetvendosje. Shans teorike nuk ka me qenë ky lëvizjen vetvendosje. Por me gjithat miq, shkojmë të ndëgjojmë, të diskutojmë së bashku, sepse ka gjë një farë humoristish. Sipas perspektivës teme, pastizej sot është një ditë shumë e rëndësishme për partinë LDK-n. Kthehet Vjosa Osmani, e ka një këtu bim në ora 18. Gone. Unë menoj që u bo shumë mirë që u kthye Vjosa në LDK. A përshë mirë, sa mirë pedin edhe çfarë sa ore ka termin se ai mos më ka interesuar se ti jas kur e ka marrë kurse ka marrë s'm ka interesuar fora e punë hiç. Mase e kanë kry, çikum po televizor, i kum shiku. Ama ky pas ka ditë shumë mirë. Ky vetveti po tregon që kush është. Ose që po bashkohen prapë. Unë si votues, si përkras dhe mbështet si Albin Kurtit edhe i vetvendosjes, nuk kam arsye me dalë mos zgjedhje, sepse e ka humb kuptimin me fitu Albin Kurti edhe vetvendosja. Pra na ti kur një tonë nuk je kon lëvizje vetvendosje. Këto e nderuam, shitja dikujt tjetër, aty një partive që je mësu me gëny atje, që ka mësu ata me gëny ty. Dokumentohet që ti e kon lëvizje vetvendosje, edhe jepi arsye pse nuk ki arsye. Nuk është arsye pse s'ka mujt me bu, domethënë 2 herë ka 50, s'ka mujt me dheq. Ka dheq shumë mirë. Shumë mirë ka dheq. Por vetë kjo që ka 50, kësi ka 100%. S'mund me dheq vetë pa opozitën. E ky pazar nuk bën, hojnë ndërum. Ky terminar nuk jep. As ambasador. Na e kemi përkra prej vitit 2010. Unë për shembull. Po. Për çka e kemi përkra? Për me fitu. E kur fiton çka dush me bo? Me punu. Patjetër. Me kon. Nga ona e këtina, ka punu boll. A pak po do këty 17% e retorita? S'pas ka punu sana. Kur dash me gënjë këtu, gënjet që ti hom të qysh o burr. Ma kështu se s'ban. Këtu edhe ti vetë ty me një besofsh, që e ka thu? Ky po fiton, ky merr 51%, po dezerton, s'po po punë. Po dezerton? Pra menoj e cili është slogani tash i vetvendosjes. Qeveria Kurti 4 po vjen. Patjetër. Çka me bosit vjen qeveria Kurti? Ty të pas ka ra kresin ndërum. Qishtu ka zabre burr. Që ka ra kres, slogani qeveria Kurti 4 po vjen. Edhe po vjen fuqishëm. Fuqishëm. Ti 4? Çfarë kuptimi ka kjo? Ai po the 51%. Çysh e rrezon qeverinë me 51% për shkak presidentit? A ka Po ka kuptim më ndërum. Unë nuk e di çfarë logjike paske. Nuk e di sa po ta rroka. Po shkojnë amish. Kuptim që ke Vasizic. Për një kabëll aty të ti nëse u prish pak, mu quti me kall këtë radion e televizionin. A ka kuptim kjo? Ja, absolut jo. S'ka kuptim. Një kabëll po thua, po ti s'po marshe venë, s'po marshe me keqare për thoma. Nuk e marshe veshte absolutikisht në politikë. Me keqare për thoma gjy lidhe me kry nuk e paske. Ti po thu që presidentja, kona ti ka bot radhin Amerikë. Me sërt, jo me Amerikanë, me sërt. Kundër Albin Kurtit, kundër shtetit Kosovës, edhe po thu kur gjë një kabëll që të me më qërë syta, e të lup ti. Ti ka kebab lëk për politikë. Bravo. Po s'pas ke sa me spjegu në rrugë. Për bes, është turp me ditë dikush që pas ke thonë. Mas parë të betar të peve të vetës, burë.
Këtu po të regohesh që kur një jetë tonë ti nuk e konë lëvizje vetëvendosje. Këtu e në mashtrimet për dëkës e të LDK-s. Shkojnë amiq. Kuptim. Asar shqiptim? Asar shqiptim s'ka. Ti më ke lutë muhe, më ke bo 15 vjetë më ke thonë aman ndihmo me financo, me bën fushat për muhe, hajde hype aeroplanit votom, veç t'vijun e më pushtet se ka me bo mirë këtu. Unë e ke qëtoj kom bo për ty, qa me bo tash unë? Ki urshove ardhove qeverinë. Kush ardhove qeverinë e ndërum? Po është zoti, a ki sy, as ki. A ki vesh, as ki. A ki tru, as ki. Mi analizu sanet, mi pas sanet, mi një sanet. Ma shumë s'po të thëmë. Nëse i ki historia, edhe i analizon që to që ishpo dhu ti, bravo të koftë, ko ke i zgjutë, respekt. Prandaj, unë jam mes dy alternativave, a me votu, a mos me Gone votu. mi qëtash. Ja, dhe nëse dalë me votu, a me votu PDK-n, a me votu Gone, LDK-n. që i bjen huti mis. Edhe këtu e kam një dilemë. Një dilemë, sepse ka shumë deputet që kanë qenë legjislaturën e fundit në PDK, tu fillu prej përparim Grudës, Arben Mustafës, kryetari Hamza, Enver Hoxhaj, diplomat me përvoj, Vlora Qitoku, edhe një shoshi nëse s'gaboj, edhe një tjetër atje me syza, nuk e di Kabashi. Po që ishte vre burë, ka të zavë burë edhe, që për një fshe krejt, ka të zavë la që je për dhe ka shë burë. Mos në raj të vre burë, tash po thëmë po ranë. Mos del me raj dhe burë zë tërpë. Tërpo burë. Unë e asë shumë pak Betri Homzën e njofë, për parim Grudën që delë për ditën e për televizor të rajt, që ta duj njofës. Ti njofë të kretë o burë. Ka zasi qarë o burë që i për dhe kash. A mos, unë e thëmë gjithmonë, dash më mësu me rajt, në goj për dhe kënë. Si në politikë e kom fjallë, na? Jo popullit, për politikan për foli. Se pa të rajt politikan të për dhe kësë, edhe të LDK-s, edhe të AK-s, po për me rajt për dhe këja është njëshe. E që është një pasam së dhe ju e votuzve. Kështu që nuk është për me ta po për të madhe. Tash, je i ndërum respekt, s'ka problem. Tash për edisës partije. Sepse e tregove vetë, gjatë fjalimin e tregove vetë. Ti po thu, pe 2010 me Albin Kurtin, a? Jo i ndërum. Që unë tregoj kush është me Albin Kurtin. Se a njëri që voton, a i voton. Kush si pas? Baba. Baba Albin. Kur një s'ka me u, edhe një mi zgjidhe nëse bëhen do të fiton këtë jetën. Sepse e meriton, me merit plot, ka me. Po cili mendojnë që do të jetë vendimi i PDK-s për Fatmi Timën? Gur. Por ato nuk e di. As më intereson në tonë realitetin. E për me fitu dihet kush fiton. Kush si pas? Baba. Baba Albin. Kur një s'ka me u, edhe një mi zgjidhe nëse bëhen do të fiton këtë jetën. Sepse e meriton, me merit plot, ka me. Po cili mendojnë që do A peshe kush fiton i ndërun? Një. A peshe kush nuk e lëshon lëvizje me vendosje? 2. Jo, ti me dalë të më rajt, mu me thonë me rajt poplën, po s'pe hamë, kështu që atin, ti munesh, po pastaj s'munesh. Masa tërpë, për bes tërpë. Më shkoni me rana, Allah, se rana ju ka pru kujeni. Gjeni me fakte. Mi përkullim, Allah, gjoni fakte, bravo i koftë. Edhe unë ju një mëj. Se nuk e mbrojt keqen, mëse po zët. Pa mërë parësysh është Albini. Miq, e ndëgjut edhe vetë, që mi thonë më shumë. Mire pashëm e të radhës. Miq, kur se ka bo like faqen, le të bënë se si kur shto kur gjën, mu më një mëj shumë, kështu që ju përshëndes, mire pashëm e të radhës.